Në këtë gabim historik të partijës demokratike, sepse në kënë vështrimin tim, nëse partijë demokratike do dalë me dy kandidat, do tjetë gabime më i madhë që ka bërë përgjëft për gjatë viteve të fundit, duke, po themi, duke shënë në hierarkinë e gabimeve, edhe më lartë sësa në dirja mandateve, apo mos kutja në zjetjet vendore.